Arrestohet në Bruksel Federica Mogherini, ish shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian e që udhëhoqi edhe negociatat në dialogun Kosovë-Serbi. Federica Mogherini është arrestuar nga policia belge në ndyshimin për mashtrim lidhur me financimin e një akademie për diplomatët e rinj. Policia belge ka kryer bastisje në zyrat e shërbimit diplomatik të Bashkimit Evropian dhe shtëpitë personale si pjesë e hetimeve për keqpërdorim të fondeve të BE-s. Mogherini ka udhëhequr shërbimin e jashtëm të BE-s në periudhën 2014-2019 dhe ka qenë drejtuese e akademisë prej vitit 2022. Në total janë ndaluar 3 persona, mes tyre edhe Mogherini. Hetimi lidhet me dyshime për favorizim dhe konkurrencë të padrejtë në dhënien nga shërbimi diplomatik i BE-s Kolegjit të Evropës të një program trajnimi 9 mujor të destinuar për diplomatët e ardhshëm të Evropës, Akademinë Diplomatike të Bashkimit Evropian. Komisioni ka konfirmuar se policia ka qenë e pranishme në zyrat gjatë ditës dhe se është pjesë e një hetimi të mëhershëm për mandatet e kaluara, ndërkaq nuk janë ofruar detaje të tjera.